Kryeministri Albin Kurti sërish ka kritikuar mediat kosovare. Kësaj radhe ai ka zgjedhur të sulmojë mediat vendore nga toka amerikane dhe përballë një kryeministri që nuk e njeh Republikën e Kosovës, derisa ka marrë pjesë në presidiumin vjetor të Internacionales Socialiste, të kryesuar nga presidenti i saj, njëherësh kryeministri i Spanjës, Pedro Sanchez. Kryeministri Albin Kurti ka kritikuar mediat për prodhim të lajmeve të rreme, madje ka thënë se ato po financohen nga qeveritë e kaluara. Sulmet e reja të kryeministrit dhe mediave kanë nxitur reagime të fuqishme në vend. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës ka dënuar ashpër gjuhën e kryeministrit Kurti. AGK-ja e sheh me shumë shqetësim një përpjekje të tillë të papranueshme për të minuar kredibilitetin e mediave në Kosovë pas një fakt dhe argument, duke hedhur akuzat drejt medias se paguhen nga regjimet e kaluara për kinse prodhimin e lajmeve të rreme dhe dezinformatave lidhur me byron për verifikimin dhe konfiskim të pasurisë pa justifikueshme, është thënë në komunikatën e AGK-s. AGK-ja ka përmendur se strumet e qeverisë dhe mediave kanë bërë që Kosovës të shënojë rënje drastike në renditje për lirinë të shtypit. Në raportin e fundit të Reporterëve pa Kufi, Kosova ka shënuar rënje drastike për 19 vendesh sa i përket lirisë së shtypit, andaj ftojmë kryeministin Kurti të përmbahet nga fushatat e tilla dhe nga paralajmërimin e tij politik për përndjekje dhe mësimje ndaj mediave dhe gazetarëve mbi aludime të paargumentuara, gjë që e përkeqëson dhe më tej situatën në vend sa i përket lirisë së medias dhe ambientit të të bërë gazetari. Problematizmi i çështjes së dezinformatave dhe lajmeve të rreme, për të cilën pretendon Albin Kurti, nuk bëhet në asnjë mënyrë duke cënuar rënë dhe pas një argument kredibilitetin e medjave si një prej shtyllave më të rëndësishme të demokracisë në vend, është thënë në komunikat. Edhe ish kryet diplomati Petrit Selimi ka reaguar pasi kryeministri Albin Kurti bëri thirrje që të ndiqen para të pista, me të cilët akuzoi se regjimi i vjetër paguan disa media në Kosovë. Selimi përmes një shkrimi në rritin socialist ka thënë se Albini i vjetër është kthyer, sipas tij ai po sulmon të gjithë të tjerë që marrin frymë në Kosovë. A Albini i vjetër i zemëruar është kthyer? Kryeministri i Kosovës mban një fjalim internacionalin socialist në New York dhe shfrytëzon rastin për të sulmuar regjimin e vjetër në Kosovë. Në thelb të gjithë të tjerë që marrin frymë në Kosovë, ai kërcënon dhe mediat që me sa duket janë të gjitha të paguara nga disa forca të liga, ka thënë ai.